All rise. Të gjithë më këmbë. The Kosovo Special Dhomat e specializuara të Kosovës çelin seancën. Mund të uleni. Good morning. Gjykatësi. Mirëmëngjesi. Mirë se erdhët të gjithë ju që jeni në sallën e gjyqit dhe që na ndiqni jashtë sallës së gjyqit. Përpara se të filloj në vijim të vendimit tim për urdhër transferimi në vijim të arrestimit nga prokurori specializuar, fotografi i gjykatës duhet të bëjë disa fotografi dhe lejohet të bëjë disa fotografi për 1 minutë e gjysmë. Zonja fotografe, mund të bëni fotografitë. Thank you, madam, për foto. Gjykatësi, faleminderit. Sekretari i gjykatës, ju lutem të paraqisni lëndën. Sekretari i gjykatës, mirëmëngjes. Kjo është EKSC BC 2018-01, më falni. Gjykatësi, faleminderit. Përpara se të kërkoj personave të prezantohen, dua të kujtoj të gjithëve që ka disa rregulla që duhen respektuar gjatë gjithë kohës, në mënyrë që procesi gjyqësor të shkojë fjoll. Ju lutem, ndizni mikrofonat kur të flisni dhe t'i fikni mikrofonat kur keni mbaruar fjalën tuaj. Flisni ngadalë, flisni qartë se kemi përkthim në shqip dhe serbisht. Prisni 5 sekonda përpara se të më përgjigjeni mua apo palës apo pjesëmarrësit në mënyrë që përkthyesit të kenë mundësi të përfundojnë përkthimin. Çfarëdo që thuhet në këtë seancë përcillet në kohë reale dhe do të reflektohet në transkriptin që u vjet në dispozicion palëve dhe publikut pas seancës. Të doja të kujtoja palëve që disa informacione në këtë çështje gjyqësore janë objekt i masave mbrojtëse dhe urdhrave të konfidencialitetit. Informacioni i tillë nuk duhet thënë në seancë së hapur, nëse pala apo pjesëmarrësi duhet kalojnë në seancë private për të thënë informacione konfidenciale, ju lutem të jepni arsyet për këtë. Tani, ftoj palët dhe pjesëmarrësit të prezantohen duke filluar me zyrën e prokurorit të specializuar. Zoti prokuror, fjala është për ju. Mirëmëngjes të nderuar gjykatës, për ZPS më Shkler Lawson, Line Pederson dhe unë Matt Holling. Gjykatësi, faleminderit, zoti prokuror, mbrojtja, avokat? Avokati, mirëmëngjes. I nderuar gjykatës, mirëmëngjes të nderuar koleg, quhem Ian Edwards, jam nga dhoma e avokatisë Anglisë dhe Walesit dhe përfaqësoj këtu zotin Kilaj. Gjykatësi, faleminderit zoti Edwards. Zyra administrative? Mirëmëngjes, quhem Ralph Rosh dhe jam këtu në emër të zyrës administrative. Gjykatësi, faleminderit zotit Rosh për proces verbal. Unë jam Nikolas Giu, gjykatësi vetëm në këtë çështje gjyqësore. I dyshuari shfaqet sot për herë të parë para dhomave specializuara pas arrestimit dhe transferimit të tij. Tani dua t'i drejtohem të dyshuarit. Zoti Kilaj, a mund të çoheni në këmbë? Zoti Kilaj, a mund na thoni emrin dhe mbiemrin tuaj? Unë quhem Isni Kilaj. What is your date? Cila është data juaj e lindjes dhe vendlindja juaj? 12/12/1963, vendlindja Lubisht, komuna Malishev. Cila është nënshtetësia juaj?
And finally, what is your current? Çfarë profesioni keni aktualisht? Jam I pa punë. Thank you. You may be. Faleminderit. Mund të uleni zoti Kilaj. Zoti Kilaj, përpara se të vazhdojmë më tej, dua të sigurohem që ju po e ndiqni procesin gjyqësor në një gjuhë që ju e kuptoni dhe e flisni. A mund të konfirmoni se e kuptoni dhe e flisni gjuhën shqipe? Thank you, Mr. Faleminderit zoti Kilaj. Me këtë që thatë, unë tashmë jam I bindur që ju mund ta ndiqni procesin gjyqësor në shqip, që është gjuha që e kuptoni dhe e flisni në përputhje me nenin 41 të ligjit. Nëse gjatë procesit gjyqësor ndodh që nuk merrni përkthim, ju lutem më vini me një herë në dijeni. Tani kalojmë te historiku procedural I kësaj çështje gjyqësore. Më 2 nëntor 2023, prokurori specializuar lëshoi flet arrestim kundër zotit Isni Kilaj në përputhje me nene 35 paragrafi 2 dhe 41 I ligjit. Po në të njëjtën ditë, zyra e prokurorit të specializuar njoftoi kryetarin e gjykatës dhe administratoren lidhur me arrestimin e zotit Kilaj në bazë të rregullës 52.1 të rregullores së procedurës dhe provave. Në përputhje me fletarrestimin, prokurori specializuar konstatoi se ekziston dyshim I bazuar që zoti Kilaj është përgjegjës penal për veprat penale të mëtejshme kundër administrimit të drejtësisë. Konkretisht, pengimi I personave zyrtar në kryerjen e detyrave zyrtare, në vijim në bazë të nenit 401 të kodit penal të Kosovës, dhe së dyti, shkelja e fshatësisë së procedurës në bazë të nenit 392 të kodit penal të Kosovës. Dhomat e specializuara kanë jurisdiksion për të ndjekur penalisht këtë vepra penale në bazë të nenit 15.2 të ligjit. I dyshuari u arrestua në Kosovë në 2 nëntor 2023 dhe në atë moment ju dorëzua fletarrestimi dhe u informua mbi të drejtat e tija. Në bazë të urdhrit tim për transferimin në objektin e paraburgimit të dhomave të specializuara, zoti Kilaj u transferua në objektin e paraburgimit në Hag në 3 nëntor 2023. Tani, më lejoni të shpjegoj cili është qëllimi konkret I paraqitjes së parë, që ta kuptoj vetë dyshuari dhe për ata që na ndjekin nga galeria publike, por edhe përmes internetit. Seanca sotme nuk është seancë gjyqësore. Ja dyshuari ende nuk është ngarkuar ende me akuza. Çka do të thotë se nuk është dorëzuar ende akt akuza nga prokurori specializuar. Nuk do të paraqitet apo diskutohet asnjë provë sot. Dhe nuk do të diskutohet apo vendoset sot fajësia apo pafajësia e të dyshuarit. Qëllimi I seancës sot trajtohet në nenin 41 të ligjit dhe rregullon 55 të rregullores. Në bazë të këtyre dispozitave, unë si gjykatës I vetëm duhet të sigurohem që I dyshuari është informuar mbi arsyet për arrestimin e tij, gjithësisht veprat penale që pretendohen se janë kryer dhe arsyet pse po mbahet në paraburgim dhe nëse I dyshuari është informuar mbi të drejtat e tij sipas ligjit dhe rregullores, gjithashtu përfshihet këtu edhe e drejta për të pasur avokat. Kërkoj palëve që të kemë parashtrime sa më të shkurtra lidhur me këto aspekte, sepse unë do t'i marr një për një. Nëse ndonjë prej palëve dëshiron të diskutojë ndonjë aspekt që nuk është parapar në kontekstin e paraqitjes së parë, ju lutem që ta bëni këto me shkrim, duke dorëzuar një parashtrim për të protokolluar për mua. Së pari, a mund t'i kërkoj zoti Kilaj të më konfirmoni se keni marrë flet arrestimin me datë 2 nëntor 2023 në një gjuhë që ju e kuptoni dhe e flisni? Thank you, Mr. Kilaj. Faleminderit zotit Kilaj. Tani drejtojmë ZPS-s të paraqes arsyet për arrestimin e zotit Kilaj, sikurse paraqiten në flet arrestim. Zoti prokuror, fjala është për ju.
Prokurori, faleminderit. Gjatë kontrollit të banesës së zotit Kila që u bë më 2 nëntor 2023, ZPS-ja evidentoi dhe gjeti materiale që lidhen me dëshmitarët. Dhe ajo është materiale konfidenciale. Këto materiale lidhen drejt për drejt me proceset gjyqësore të DSK-s dhe ishte informacion konfidencial të cilin zoti Kilaj ligjërisht nuk duhet ta mbante dhe s'kishte asnjë autorizim për të pasur një informacion të tillë. Duke pasur informacion të tillë, do të thotë që shkeljet e fshehtësisë së procedurës penale dhe kjo është një arsye e bazuar për ne që të kuptojmë që ky material do të përdoret për të ndërhyrë në procesin e drejtësisë dhe pengimin e procesit gjyqësor. Provat tregojnë që zoti Kilaj është përgjegjës penalisht për të kryer qoftë vetëm apo bashkë me të tjerë vepra penale ku përfshihen pengimi i personit zyrtar në kryerjen e detyrave zyrtare, sipas nenit 401 të Kodit Penal të Kosovës të vitit 2019 dhe shkelja e fshehtësisë së procedurës në bazë të nenit 392 të Kodit Penal i kombinuar me nenin 15.2 dhe 16.3 të ligjit të dhomave të specializuara. Faleminderit. Gjykatësi, faleminderit zoti prokuror. Zoti Kilaj, dua t'ju kujtoj se sot nuk është dita për të kontestuar arrestimin tuaj, por thjesht për të siguruar që jeni informuar dhe jeni në dieni lidhur me arsyet e arrestimit tuaj. Do të keni mundësi ta kundërshtoni me shkrim arrestimin tuaj përmes avokatit tuaj. Zoti Kilaj, a mund të na konfirmoni se jeni informuar lidhur me arsyet për arrestimin tuaj? Po. Gjithashtu, a mund të konfirmoni këtë kontekst se keni pasur mundësi të njoftoni me antarët e familjes apo persona të tjerë të përshtatshëm për arrestimin tuaj? Thank you, Mr. Kilaj. Faleminderit zoti Kilaj. Tani do t'ju informoj lidhur me të drejtat në këtë gjykat. Ligji për dhomat e specializuara dhe rregulla e procedurës dhe provave garantojnë personat e ndaluar lidhur me disa të drejta. Do ju lexoj të drejtat më të rëndësishme. Së pari, do të prezumoheni i pafajshëm derisa të vërtetohet fajësia juaj përtej çdo dyshimi të arsyeshëm. Keni të drejtën për një seancë publike dhe të drejtë objekt i masave mbrojtëse që urdhërohen për mbrojtjen e viktimave dhe dëshmitarëve. Keni të drejtë të kundërshtoni ligjshmërinë e arrestimit tuaj dhe të kërkoni rishikimin e vendimit për paraburgimin tuaj dhe të apeloni vendime të tilla drejt për drejt para gjykatës së apelit. Keni të drejtën të mos mbani ndaluar për një periudhë të paarsyeshme kohore para fillimit të çështjes gjyqësore tuaj dhe keni të drejtën të liroheni nëse prokurori specializuar nuk dorëzon akt akuzë kundër jush më së paku brenda një viti. Keni të drejtën për një gjykim brenda një arfati të arsyeshëm dhe të liroheni në qoftë se plotësohen kriteret përkatëse. Keni të drejtën për avokat dhe pa pagesë në qoftë se nuk keni mjetet financiare për ta paguar avokatin. Keni të drejtën për të pasur kohë dhe mjete të mjaftueshme për përgatitjen e mbrojtjes suaj, si dhe të komunikoni me avokatin që zgjidhni ju vetë. Keni të drejtën për përkthyes falas, nëse nuk e kuptoni apo nuk e flisni gjuhën që përdoret në gjykat. Keni të drejtën të mos detyroni të dëshmoni kundër vetes suaj apo të pranoni fajsin. Keni të drejtën të qëndroni në heshtje dhe nuk do të ketë asnjë pasojë negative nga heshtja juaj. Zoti Kilaj, dëgjuat të drejtat më të rëndësishme që gëzoni si i dyshuar i ndaluar në përputhje me kornizën ligjore në fuqi të dhomave specializuara. Zoti Kilaj, i kuptuat këto të drejta? Po. Thank you, Mr. Kilaj. Faleminderit zoti Kilaj. Dua t'ju informoj se në përputhje me nenin 21.5 të ligjit, nuk mund të përfaqësoni veten tuaj sepse aktualisht jeni në paraburgim, prandaj është i detyrueshëm që t'jeni përfaqësuar me avokat.
Është detyra ime si gjykatës i vetëm të garantoj që drejta juaj për avokat të jetë respektuar. Për këtë qëllim kam njoftuar zyrën administrative, kam marrë parasysh njoftimin e zyrës administrative të datës 3 nëntor se ju është caktuar një avokat. Pashtu kuptoj nga dokumenti i zyrës administrative që ju është caktuar zoti Ian Edwards si avokat kujdestar në përputhje me kreun 17.2 të direktivës për avokat dhe rregulloren 21 për ndihmën juridike. Zoti Kilaj, a mund të konfirmoni që zoti Ian Edwards është caktuar si avokat mbrojtës për ju? Thank you, Mr. Kilai. Faleminderit zoti Kilaj. Ju dyshuari, pra, përfaqësohet me avokat siç duhet të ndodh me ligj. Vrej që në përputhje me nenin 41.3 të ligjit dhe rregullën 52.2 të rregullores do të vendos lidhur me lirimin apo vazhdimin e paraburgimit të personit brenda 48 orësh nga momenti që personi ndaluar është sjell para meje. Vërej në këtë drejtim që ZPS-ja ka dorëzuar një kërkesë për vazhdimin e paraburgimit të dyshuarit më 3 nëntor 2023. Zoti prokuror, ju lutem, a mund të paraqisni me gojë parashtrimet tuaja me shkrim lidhur me këtë pikë, para se t'ju jap fjalën, dua t'ju kujtoj palëve të bëj njoftim paraprak nëse ndonjë prej parashtrimeve përmban informacion konfidencial në mënyrë që të kalojmë në seancë private nëse është nevoja. Zoti prokuror, fjala është për ju. Prokurori, faleminderit gjykatës, e kuptojmë që parashtrim protokolluar që përmendët ju, që është F0096, i është njoftuar edhe avokatit mbrojtës. Unë nuk do të përsëris çdo gjë që përmban ky dokument, thjesht do t'jap disa informacione shtesë. Për ta bërë këtë, do donim që kalonim në seancë private për rreth 2 minuta dhe pastaj mund dalim sërish në seancë publike ku mund të bëj të ditur edhe qëndrimin e ZPS-s. Gjykatësi, në rregull, kalojmë në seancë private. Ftoj prokurorin që të jemi sa më pak në seanca private, kështu që përpiqemi sa më shumë që të jetë e mundur që të kalojmë të jemi në seancë publike. Prokurori e kuptoi. Sekretare e gjykatës të kalojnë në seancë private. We are in public session. Jemi në seancë publike. Faleminderit. Zoti prokuror, mund të vazhdoni. Faleminderit. Zoti
ndalimi I zotit Kilaj është I domosdoshëm në përputhje me ligjin me nenin 41.6 të ligjit. Në këtë rast vlejnë të tre rreziqet e parashikuara në këtë net. Sikur se thuhet me hollësi në parashtrimin tonë, ai ka rrezik ikeje, përballet me vepra që mund të dënojnë deri në 5 vite. Ka arsye që të iki nga jurisdiksioni përfshi në vende të treta, ku mund të mos pranohet ekstradimi I tij. Natyra e materialeve të gjetura tregon gjithashtu se ekziston rreziku që zoti Kilaj do të shkatrojë, fshehë, ndryshojë apo të falsifikojë provat e një krimi, apo se do të pengojë ecurinë e procesit duke ndikuar tek dëshmitarët, viktimat apo bashkëpunëtorët e tyre. Në fakt, materialet e gjetura sugjerojnë se zoti Kilaj është marrë pikërisht me këtë lloj sjelljeje dhe fushveprimi I materialeve të sekuestruar tregoj se është një lloj modeli I një sjelljeje penguese dhe ekziston kështu rreziku se do t'i përsërisi këtë lloj veprash pa u ndaluar. Në fund, rastet që trajtohen në këtë gjykat zhvillohen në një klim të qartë të friksimit të dëshmitarëve, se kjo klim ekziston, kjo tregohet dhe nga ndër të tjera shpallja fajtore e Gucati dhe Aradinaj dhe konstatimi juaj lidhur me çdo çështje të paraqitur përpara trupit gjykues. Neve duam t'ju tërheqim vëmendjen gjithashtu në parashtrimin e KSC-s, që është KSC BC 2020-06 F005 red në çështjen thatçit dhe të tjerë për citime të tjera që provojnë këtë, po them. Çdo të thotë informacioni në zotërinë të zotit Kilaj duhet kuptohet në këtë kontekst. Mbajtja e materialeve të tilla tregon një mungesë të vetëdijshëm për respektimin e urdhrave të gjykatës dhe nuk ka asnjë mas tjetër që mund ta zbusi këtë lloj rreziqe. Për këtë arsye dhe siç e kemi parashtruar në parashtrimin tonë, zoti Kilaj duhet të mbahet I ndaluar. Gjykati, faleminderit, tani I kthehem mbrojtjes. Avokatit të mbrojtjes. Thank you, Your Honor. The defense. Faleminderit. Mbrojtja e ka parasysh mocionin e prokurorisë që I cili thotë se zoti Kilaj duhet të mbahet I ndaluar, që është paraqitur dje në orën 11. Propozoj t'i përgjigjem në fund të ditës, me qëllim që ju I nderuar gjykas të ketë parashtrimin e mbrojtjes përpara se para se të përcaktoni nëse zoti Kilaj do të vazhdojë të mbahet I ndaluar apo do të lirohet, dhe këtë e bëni deri do ta bëni të hënën në mëngjes, pra, atëherë me lejen tuaj do të kërkoj që të mos jepni vendim pa marrë këtë parashtrim tonin. Parashtrimet do të jenë shumë të hollësishme se sa gjithçka tjetër që mund të thoja sot përpara jush. Me lejen tuaj, megjithatë ka një dy gjëra që mendoj se janë të rëndësishme për ju dhe për publikun që t'i kuptoj. Pra, kam disa parashtrime që dua t'i bëj tani. Disa prej të cilave për të disa prej cilave duhet kalojmë seancë private. Pra, si shtat ju me të drejtë, nuk ka akt akuz në këtë moment. Nuk do të ketë deklarim sot apo pa kaluar 30 ditë. Nuk do të ketë pra paraqitje të akuzës në një të ardhme të afërme, po të jemi realist. Nuk e dim se kur mund të bëhet. Mund të kalojnë shumë muaj që nga sot. Dhe shumë muaj të tjerë përpara se sa të merret vendimi konfirmimit sipas rregullës 86
5. Ndërkohë, çfarë do të ndodh me zotin Kilaj? Nëse prokuroria, nëse do të bëhet si thot prokuroria, ai duhet të pres derisa të bëhet akt akuza, derisa të konfirmohet pra vendimi në indaluar larg nga shtëpia, larg nga familja e tij. Ai do të vazhdoj të jetë në një situatë të cenueshme rreth 2000 kilometra larg nga shtëpia e tij, nga ku u mor në 2 nëntor. Ai duhet të pres derisa prokuroria të përfundojë hetimet e veta. Dhe pastaj të hartoj akt akuzën, dhe pastaj të paraqisë akt akuzë. Dhe ndërkohë ai nuk mund të bëjë asgjë që ta detyroj prokurorin ta përshpejtoj këtë proces. Nëse do të kishte një akt akuzë përpara jush sot, i nderuar gjykatës, zoti Kilaj sot do të paraqitej, do të deklarohej, do të paraqiteshin në akuzë dhe nuk do të diskutohesh e drejta e tij për të pritur 30 ditë. Ai do t'ju thoshte tani menjëherë se nuk është fajtoi për asnjë nga akuzat që prokuroria mund të dojë t'i paraqesë kundër tij. Ai kaq i përgatitur është ai për të bashkëpunuar plotësisht me këtë trup gjykues, me këtë gjykat, me prokurorin. I do want to Dua të theksoj se sa të pabazuara janë akuzat e prokurorisë dhe do të përpiqem të ngrej disa çështje në publikisht për këtë, por për të qenë shumë të kujdesshëm dhe duke pasur parasysh mënyrën se si kolegët e paraqitën çështjen nga ana e tyre për vazhdimin e paraburgimit, dëshiroj të kalojmë në seancë private për 1 apo 2 minuta. Gjykatësi, faleminderit mbrojtës. Të kalojmë, ju lutem, në seancë private.
Your Honor, we're in public session. Jemi në seancë publike. Faleminderit. Vazhdoni. Për ta përmbledhur, thjesht nuk ka asnjë lloj prove që zoti Kilaj është fajtor për asnjërin nga veprat për të cilat nuk është akuzuar, por që prokuroria pretendon se i ka kryer. Ka për faktor themelor për këto dy vepra të pretenduara që në fakt mungojnë. Akuzat ndaj tij janë si thash shumë të pabaza dhe nuk mund të shqyrtohen. Kam aluduar për gatishmërinë e zotit Kilaj për të bashkëpunuar. Se ai nuk do të deklarohet fajtar sa po t'i jepet rasti dhe për të treguar se është i pafajshëm dhe emri i tij duhet të dalë, të pastrohet pra. Është thjesht për mendimin tim qëndrimi i tij është që ai vazhdon të është i gatshëm të bashkëpunojë me prokurorin që e ka treguar që në fillim të këtij procesi. Do të shikoni në raportin për arrestimin e tij dhe është parashtrimi 492 i djeshëm dhe nuk mund ta marr me mend që të ketë ndonjë gjë konfidenciale apo private, por nuk janë përdorur në asnjë moment prangët ndaj tij. Again, I can't imagine that. Dhe njëherë nuk mund ta marr me mend se nuk mund të më shkoj mendja se ka ndonjë gjë konfidenciale lidhur me këtë që po them. Por ju mund ta keni parasysh nga parashtrimi i prokurorisë e zoti Kilaj ka bashkëpunuar me vullnet të lirë në arrestimin e tij dy gjëra. E para është që duhet të ketë ndonjë problem me datën e prokurorisë, po të shikojmë kronologjinë, se si mund të jetë intervistuar ai në 2 nëntor kur është informuar për të drejtat e tij pas mesnatës. Por megjithatë, sigurisht çdo avokat do të tmerrojë nga fakti që një klient do të hiqte dorë nga e drejta e tij për të mos folur, për të mos u ndihmuar nga një avokat gjatë intervistës. Përpara se sa të shoh qoftë edhe një fije prove. Por këtë e ka bërë zoti Kilaj. Kaq i gatshëm është ai të bashkëpunojë, ai ra dakord që të intervistojë në mënyrë të vullnetshme. Ai është gati 60 vjeç. Do t'i mbushi 60 vjeç në 10 orë. Është një familjar i martuar prej gati 40 vitesh me gruan, ka disa fëmijë, ka jetuar në Malishev gjatë gjithë jetës së tij dhe ka lidhje jashtëzakonisht të forta me komunitetin dhe nuk përbën asnjë rrezik për të fshehur apo për të ikur, ndryshe nga ç'thot prokuroria në parashtrimet e veta, as për arsyet që aluduan ata në seancë private. Nuk ekziston rreziku më i vogël që ai të kërkoj të pengoj procesin apo të kryej ndonjë vepër penale. Ai ka karakter të mirë. Një 60 vjeçar që nuk është dënuar, nuk është pallur kur fajtor në asnjë lloj procesi penal, nuk është arrestuar ndonjëherë më parë përpara 2 nëntorit. Sigurisht nuk është mbajtur i ndaluar. Këto janë 2 netët e fundit që ai ka qenë i paraburguar në paraburgim. Parashtrimet e mia do të paraqiten më gjerësisht me shkrim në fund të ditës që ju t'i keni parasysh të shqyrtoni përpara se sa të merrni vendim për vazhdimin e paraburgimit të tij deri të në mëngjes. Por për sot mjafton të themi që është kandidat jashtëzakonisht i mirë për ta liruar përkohësisht në Kosovë. Nëse do të lirohet, ai sigurisht do t'u përmbahet çdo kushti që do t'i vihet sipas
në 41-12 që ju mund ta shihni të përshtatshme. Faleminderit. Prokuroria dëshiron të përgjigjet? Prokurori po. Në qoftë se do të ketë parashtrim me shkrim, duam dhe ne të na jepet mundësia ti përgjigjemi. Përsa i takon parashtrimi me gojë, duam të përgjigjemi tani. Disa gjëra në përgjigje. Ato që tha avokati në fillim të parashtrimeve, kishit të bënin me akt akuzën, kur do të vi kjo akt akuzë. Kjo është spekulative, sepse nuk kemi ardhur në atë moment. Ne po punojmë sa më shpejt që t'jetë e mundur të analizojmë materialet dhe të përgatitim akt akuzën sa më shpejt që t'jetë e mundur. Dhe parashtrimet e mbrojtësit nuk janë të bazuara lidhur me kohën e mbajtjes së ndaluar të dyshuarit. Përsa i takon natyrës të pa bazë të akt akuzave, ne nuk jemi dakord. Gjykatësa varet nga dëshmitarët që vinë këtu dhe që thonë paraqisi dëshmitë e tyre. Dhe kjo është një gjë që zyra jonë e merr me shumë seriozitet në çdo kohë. Përsa i takon fjalëve të mbrojtësit në seancë private, duam të ngrejmë një çështje, po për këtë duam të shkojmë të kalojmë në seancë private. Sekretare, të kalojmë në seancë private. Your Honor, we're in public session. Sekretari në seancë publike. Gjykatësi, faleminderit. Avokat, doni të kundërpërgjigjeni parashtrimeve të ZPS-s? Avokati, shkurtimisht, vetëm për këtë pikën e fundit. Gjykatësi, mos do të kalojmë në seancë private? Avokati, jo, nuk është nevoja. Besoj se mund t'i bëjë edhe në seancë publike. Diçka shumë thjesht do të them. Parashtrimet e prokurorisë duket sikur thonë që duhet të ekzistuar vetëm një burim. Po kjo nuk është e mbështetur me prova. Kaq të thoja. Gjykatësi, faleminderit avokat. Do të vendos lidhur me parashtrimet tuaja në fund të seancës, pasi të bëjmë një pushim të shkurtër. Tani të flasim për gjuhën e punës së procesit gjyqësor.
Marë parasysh që në bazë të vendimit për gjuhën e punës që është nxjerrë më 5 dhjetor 2019, përkatësisht është dokumenti me numër F0078, gjuha e punës për procesin gjyqësor dhe hapat hetimor është anglishtja. U lutem palëve në këtë moment na thonë cila është gjuha që parapëlqejnë të përdoret në këtë çështje të re në përputhje me rregullin 8. Drejtohen prokurori, fillimisht prokurori preferon gjuhën angleze. Gjykatësi, faleminderit, avokat. Avokati. A më jepni një moment që të diskutoj me klientin tim në lidhje me këtë. Grazie, patjetër. Avokati. Duke më parasysh që unë jam thjesht avokati i mbrojtës, dhe në një fazë të më vonshme mund të ketë avokat tjetër, por për momentin themi që është anglishtja. Duke marr parasysh që gjithçka do përkthehet në shqip, shpresojmë, për hir të klientit tim, gjykatësi. Po, do marr dhe vendim në lidhje me këtë aspekt. Tani duhet të flas për aspektin tjetër, që është çelja e një lënde të re. Synoj të urdhëroj zyrën administrative të çelë një lëndë të re në gjykatën themelore, e cila do të ketë titullin prokurori kundër Isni Kilaj. Ashtu, synoj të urdhëroj zyrën administrative të kopjojë dhe transferoj njësër parashtrimi është të protokolluara dhe vendimesh si dhe përkthimet përkatëse nga dosja hetimore në çështjen e regjyqësore. Kjo ka lidhje me parashtrimet dhe vendimet që kanë të bëjnë me zotin Kilaj dhe që më pas mund të jenë të rëndësishme për përgatitjen e mbrojtjes së tij, në qoftë se do dorëzohet një akt akuzë nga ZPS-ja dhe sigurisht nëse kjo akt akuzë të konfirmohet. Për të marrë një vendim sa më të matur, synoj të urdhëroj zyrën e prokurorit të specializuar të bëjë parashtrime me shkrim në lidhje me këtë aspekt. Zoti prokuror, keni gjë për të shtuar lidhur me këtë aspekt para se të kaloj te pika tjetër në rendin e ditës? Nuk dua që të më rendisni parashtrimet e protokolluara, pa keni ndonjë pyetje? Para se të nxjerr një urdhër me gojë në fund të konferencës për ecurinë e çështjes gjyqësore, prokurori, jo nuk kemi asgjë për të thënë për momentin. Gjykatësi, faleminderit zoti prokuror. Mbrojtja, ka diçka për të thënë në lidhje me këtë? Avokati, jo. Gjykatësi, faleminderit. Në rregull atëherë. Ftoj zyrën e prokurorit të specializuar të na thot cilat janë hapat e ardhshëm procedural, veçanërisht kur synojnë të dorëzojnë akt akuzën kundër zotit Kilaj. E di që mbase nuk është e qartë tamam në këtë moment, po dua të kujtoj prokurorin e specializuar se kemi një person të dyshuar, aktualisht arrestuar, dhe unë dua që procesi gjyqësor të jetë i drejtë dhe i shpejtë, shumë i shpejtë, si zakonisht. Zoti prokuror, prokurori, ne do të punojmë shumë shpejt në mënyrë që të garantojmë që akta akuza të dorëzohet sapo të jetë e mundur, siç mund ta kuptoni ndërruar gjykatës ka disa hapa që duhet të ndërmarrin në mënyrë që akta akuza të dorëzohet bashkë materialet mbështetëse që i kemi marrë vetëm rishtazi. Disa nga hapat që ne synojmë të ndërmarrim javat e ardhshme janë këto: të analizojmë materialet që kemi marrë nga kontrolli i banesës, veçanërisht ato që kemi diskutuar në seancë private. Duhet të mbledhim informacione nga personat që janë implikuar në informacionet e sekuestruara për të përcaktuar kuadrin e përgjegjësisë penale dhe duhet të analizojmë intervistën që dha zoti Kilaj për ZPS-n si dyshuar dhe çdo hap që buron prej kësaj. Në këtë drejtim dhe në lidhje me pikën e mëparshme në rendin e ditës, shumë se prej informacioneve që kemi mbledhur në këtë hetim, më pas duhen përkthyer nga shqipja në anglisht, si për të ndihmuar ZPS-n me analizën e vetëm, por dhe që të ketë mundësi që të shoh trupi gjykues apo gjykata në mënyrë që të përgatitet akta akuza.
Këto janë disa nga hapat, ne po bëjmë të pamundur të punojmë sa më shpejt dhe do përpiqemi që akta akuzën t'u dorëzojmë sa më shpejt jetë e mundur. Gjykatësi, faleminderit. I drejtohem avokatit. Avokat, keni parashtrime lidhur me këto që sapo tha prokurori? Avokati. Asgjë, unë thjesht theksoj pikat që ngrita më herët. Kjo është një proces që nuk e dihet fundi. Jemi në fillim të këtij procesi. Me përjashtim të aspekteve apo gjërave që u aluduan në seancë private, lidhur me ato që janë sekuestruar nga i akuzuari, ka pasur edhe disa pika të tjera që tradicionalisht si rregull janë gjëra që duhen hetuar më tej. Është shumë e vështirë ta kuptojmë se si do të kryhet kjo brenda pak javësh, sepse bëhet fjalë për muaj me sa kuptoj unë. S'mund bëhet kjo gjë për javë, për disa javë. Rrjedhimisht kjo cënon shumë zotin Kilaj. Dhe zoti Kilaj nuk mund të qëndrojë në paraburgim që prokuroria të mbledh prova dhe të bëjë punën e vet. Përveç kësaj nuk kam asnjë parashtrim tjetër. Gjykatësi, faleminderit, avokat. Zoti prokuror, a mund të jepni ndonjë hollësi lidhur me afatin kohor? Edhe unë, sikur se avokati, dua të kuptoj bëhet fjalë për javë apo bëhet fjalë për muaj. Pra kam dhe unë të njëjtën pyetje si avokati. Prokurori, po. Përgjigja varet nga analiza që do të kryejmë ne, duke filluar që tani me materialet që kemi. Por ne propozojmë që ju, nderuar gjykatës, na caktoni ne një afat lidhur me njoftimet që duhet të bëjmë për të ardhmen, për shembull diku nga data 20 nëntor, sepse kjo na jep ne kohë të mjaftueshme për të analizuar materialin që kemi sekuestruar dhe t'ju japim përgjigje përfundimtare. Gjykatësi, pra nuk keni në gjendje të na thoni sot kur do ta dorëzoni atë akuzën? Prokurori, po varet shumë nga analiza e materialit që sapo kemi marrë. Sapo na e sollën në zyrë, një pjesë e morëm dje, sot është e shtunë, kam shumë të vështirë të jap një parashikim kohor, se ende nuk e dim çfarë materiale kemi. Po mund t'ju them që 20 nëntor, javën 20 nëntor, ne do jemi në gjendje t'ju japim një parashikim më të saktë. Gjykatësi, faleminderit, prokuror. Pyes Palo tashmë ka ndonjë aspekt që duam të ngren tani para se të bëjmë një pushim të shkurtër dhe më pas të kthehemi për të dhënë urdhër me gojë. Prokurori jo nga prokuroria. Avokati, nderuar gjykatës, thjesht një sqarim që ta kem unë parasysh. Në faqen 22 të transkriptit 367, ju thatë se do të merrni vendim lidhur me parashtrimet. Me gojë, kjo përshtypje më krijua mua nga ajo që thatë i nderuar gjykatës. Pra po thoni që do të jepni vendim me gojë lidhur me çështën e paraburgimit soj, bazuar në parashtrimet e mia me gojë, nuk do prisni deri të hënën që të kemë dorëzuar edhe parashtrime me shkrim. Gjykatësi, fillimisht do të marr vendim lidhur me parashtrimet tuaja dhe këtë do ta bëj. Dhe pastaj në varësi të vendimit tim, unë mund të marr një vendim tjetër ose jo me gojë. Avokati, e kuptoj, por po përpiqem të them këtë, nderuar gjykatës, parashtrimet e mia me gojë ishin thjesht për të theksuar disa pika që unë synoja apo parapëlqej ti shtjelloja më tej me shkrim. Sikur se pati mundësi dhe prokuroria. Gjykatësi, e marr parasysh avokat këtë që sapo thatë. Zoti Kilaj, para se të bëjmë një pushim të shkurtër, dëshiroj t'ju pyes, a ka ndonjë aspekt që doni ta ngrini lidhur me arrestimin tuaj, transferimin tuaj apo paraburgimin tuaj në këtë moment? Jo. Thank you, Mr. Kilaj. Faleminderit zoti Kilaj. Do bëjmë tani 20 minuta pushim. Paka shumë, përafërsisht.
Do kthehemi për të përfunduar seancën. Seanca për momentin ndërpritet për 20 minuta. Sekretarja të gjithë më këmbë. All rise. Të gjithë më këmbë. Please be seated. Uluni, lutem. I will issue Gjykatësi do të nxjerr urdhrin e parë. Pasi dëgjova palët dhe duke marrë parasysh kërkesën e prokurorisë për vazhdimin e paraburgimit që u paraqit dje në 3 nëntor rreth orës 10, e quaj të përshtatshme të miratoj kërkesën e mbrojtjes për të bërë parashtrime me shkrim lidhur me këtë kërkesë përpara se t'ia vendimin tim. Prandaj e urdhëroj mbrojtjen e zotit Kilaj të parashtroj parashtrimet e veta me shtrim sot 4 dhjetor deri në orën 8, 4 nëntor, deri në orën 8. Dhe ZPS-nti kundër përgjigjet nesër deri në orën 2. Të hënën në orën 10, 6 nëntor, do të nxjerrë vendimin tim. Gjithashtu, urdhëroj zotin Kilaj të vazhdoj të qëndroj në paraburgim deri në pritje të vendimit tij. Këtu përfundon urdhri i parë. Tani do të nxjerr urdhrin e dytë lidhur me transferimin e parashtrimeve në dosjen e çështjes. Urdhëroi prokurorin e specializuar të dorëzoj parashtrime me shkrim me listin e parashtrimeve të propozuara që lidhen me të dyshuarin zotit Kilaj, të kopjohen dhe të transferohen nga dosja hetimore në dosjen e re të çështjes deri të martën 7 nëntor 2023 më e fundit. Këtu përfundon urdhri i dytë. Me gojë. Tani dëshiroj të informoj palët dhe zyrë administrative se se planifikoj një konferencë tjetër në momentin e dur lidhur me ecurinë e çështjes dhe për të trajtuar çështje të tjera që mund t'i ngrënë palët. Këtu përfundon seanca e sotme. Falenderoj palët, zyrë administrative, përkthyesit, teknikët, stenografin dhe personelin e sigurisë për ndihmën e tyre. Këtu përfundon seanca e sotme. Të gjithë në këmbë.